Cëtën kriterit si pas fejë islame që të kemi të ujtë pasër. Të ujtë i pasër është pikërës në fejë islame, të besuarit e dretë në Allah në të barakotar. Kriterit e besimit pasër janë që këj besimi pasër, këj të uhidi pasër, të jetë në përputhe me ajetet e Koranit dhe me hadith e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Të besojmë në Allah në Xhallahu Ala dhe Allah në të adhurojmë si pas uzimeve të shpallis. Dhe si pas asaj që e kanë adhuruar gjanët e para, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kështu me radhë. Prandaj, kjo është standardi. Ne matemi me Koran dhe me Sunet. Ne matemi me sahabët. Si e kanë pas sahabët të uhidin, kështu e kanë pas. E po ne duhet t'ja përshtatemi pra atyre besimin tonë. Nga se Allah në Xhallahu Ala ka thonë, fejnë amenu, bimithli ma amantum bihi faqadi dadu. Allahu i thot ahli kitabit, nëse ata besojnë ashtu si kurse kanë keni besuar ju kur ka zbrit kjo, kush ka qenë muslim? Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Allah s'ka thonë nëse ata besojnë sikurse ke besuar ti dërguar Allah, po sikurse keni besuar ju. Ona Allahu xhallahu ala e bën standard dhe kriter imanin dhe besimin dhe tauhidin e pejgamberit alsa me sahabët. Nga që sahabët e kanë pas të uhidin si pas uzimet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka në shumës, vë i në amenu, bimithli me amen të mbihi, fë kadih, të dhe. Nësë sa të besojnë si kurse keni besuar, jo, në shumës, atër do t'jen të uzuar. Dhe uzimi dhe të uhidin dhe kuptimi e fes, realisht matat me kuptimin dhe besimin dhe të uhidin që kanë pas shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.